Miqësia Romeo Vesha edhe Meriton Mjekiqit këtë javë u shëndrua definitivisht në rivalitet. Që të dy reaguan me britma e fjalë të ashpra ndaj njëri tjetrit, sa mbase janë shumë afër për të shpalosur gjëra nga jeta e tyre jashtë shtëpisë së Big Brother. Dy nga banorët e Big Brother VIP Albania, Romeo Veshaj dhe Meriton Mjekiqi, para se të hynin në këtë format ishin miq mjaft të mirë. Madje, Meritoni para disa viteve ishte edhe i ftuar në emisionin e vëllezërve Veshaj. Në fillim të Big Brother, që të dy i dolën njëri tjetrit në krah, duke u kthyer së bashku kundër disa banorëve të tjerë. Por, tashmë dije se brenda shtëpis, ata kanë krijuar lidhje dashurie, që mbase kjo mund t'i ketë bërë edhe më të distancuar mes vete. Romeo dhe Meritoni, nga meq, shumë shpejt u bën kundërshtar mes vete, sa që gjatë kësa jave, ata u përfshin në debate mjaft të ashpëra njëri me tjetrin. Romeo e akuzonte Meritonin për daljen e të dashurës së tij, Ilnisën. Betejat verbale brenda mureve të shtëpisë të Big Brother mund të duken si shpërthime të ashpërta në sy të publikut, por ata dukshëm po eksplorojnë kufit e tyre duke sfiduar aftësitë përmes argumenteve. Situata u bë edhe më e ndërlikuar, pasi që Meritoni përmendi historinë e dashurisë së vëllait të tij Donaldit që krijoi në Big Brother para 2 viteve. Si pas Meritonit, Romeo po e kopion lojën e vëllaut. Donald Veshaj ka reaguar në një postim në Instastory, pasi shpesh po i përmendit Romeos familja, që si pas Donaldit nuk tregon trimëri. Donaldi u shpre, këta burat këtë quajnë lojë të fortë me përmendje të njerëzish nga jashtë dhe nga cmimet e vajzës që kejnë në krah. Kjo na qenë ka trimëria o trima, Romeo nuk të dija ka shtë duruar, edhe pak ka ngejlë shpirti. Elgi Doda reagoj gjithashtu duke shkruajtur fjallë edhe për banorin tjetër, Liamin, i cili u largua para një kohë nga formati për shkak se ishte në kërkim nga policia. E kush ka ngel me tregu burërin, njëri që u kap nga policia për mashtrim në mes të emisionit, tjetri që përndjek gratë, e që të dy, nga smon tjetrit vajzën që ka në krah, vetëm për të nxjerr nga vetja. Hajde burëri, hajde, ka thënë Elgiti. Por, gjatë kësa jave, Meritoni del të jetë më i kërkuar se sa Romeo, interese më të madhë për të, del të ketë në Tibër, Kokës dhe Shkodër.